ata që kanë qenë të involvum direkt në në organizim të UQK-s. Edhe personalisht, unë këm pas fatin edhe me njo. Një pjesë të madhe të në burave që sot i kujtojmë. Naturisht se nuk e kemi ditë saksisht se që ka pëndodhë. Më thonë, është kresisht e pasin qërë në rrasë se unë e thamë që sot unë e këm ditë në atë kohë se si po zhvillohen gjarët, por një dakordemi për bashkë me kretë krerë të kohës të UQK-s ka qenë që aty ku i e fizikisht në tërritorët Kosovës më ju përgjigj me pushk. Mm -hmm. Dhe nëse i sheni i medjat e kohës, qofshin ato të Sërbis apo të Kosovës, ato që kanë qenë, i sheni se lajme, dhe me thoni, i kanë dhonë që dedikon edhe dikone dhe në munu me baraz pëshu sulmi në familjen jashari me kunder sulmi që kanë dhonë në rajonin e Dugazinit. Mm -hmm. Na jemi mundu me dhonë maksimumin, pa e ditë që familje jashari në kuptimin fizikë, jënë të ju përbalë edhe me vrasje, sepse nuk e kemi ditë, edhe të jemi të kjarë se disa ditë ma vonë edhe pas 7-8 edhe disa nëse s'kisha agabu edhe ndoshta javë, nuk është ditë saksisht se Absolute, epilogi në gjarës, në tonë që andodhe saksisht në prekazë, po jemi mundu me edhe në kontributin maksimal të anën, në ato pjesë të Kosovës ku jemë konë fizikisht. Mm -hmm. Kjo është merit edhe shumë burav që jemë konë në kohë që sot jenë dëshmorë në, dëshmor në duka që ju në përgjiz të irje, që me, me, me zjarë me ju përgjiz sulmit në familin një ashari. Mas një kohë, do më tonë ku më ra në kontakt me mujen, muj Krasnicin, edhe në dyresht i mërëm lajme që bashkë me sëlimën sëlimin, tanë që familin e ashari, përthuji që jashari, për nëmëri kështë nuk kam bjetu kërkush, bashkë me, me Ademin, e Homzën, Shabanën, Shabanin, e gjitha ta bura e gratë që të ishin familin s'ka dilem, në më thonë që ka qenë një pihum, jo matë mdhaja, ndoshta edhe pak të më për një shregull të shqiptartë, që përse ishte kupolla e uqëkës, ishte mm -hmm. qendra ku shumë zhvillimet ku së organizoshin, por dhe shte i zote edhe kombi janë, në më thonë, për që a fëjë këtë sakrificë, edhe u bashku në rrugën e nisun për i vetë Adem në vitën 90 dhejta. Po cili ishte, zote? Në fillem ka pas panik, të jemi të kjarë, së të ashti shumë mundohen me thonë që të nesëm e në krejtë, po nuk është të vërtetë, me thonë, ka qeni panik në shosni, ka qeni traumë edhe me nëjë shumë mirë që Milosevic e ka organizu skenarën e sakë që me përqu me sarë që shqiptartë mos të janisin me rezistu se që fati që ka ju pretë. Por shqiptarët në momentet që aktu me dhe historikisht e kanë në dëshmu, po dhe kësa i radhe dëshmu në që suni thënë dhe e ndodhe e kondërta. Në nuk ishte mas një kursem për shfar do formën, më ndaj me dhonjë jetët, gjithë kanë qenë gashëm një bashku luftës për liri. Nëse ju kujtohen protestat e Prishtines për balë aparaturës Jugoslave, da da dhe më tonë mi disë Pejes, Gjakoves, Mitrovicës, për Izaj, Gjelan, për Izran, dhe më tonë s'ka qytet i madhë që nuk u që i madhë i vogën për kraje, jënë ato thirët e kohës, drënisë jemi me ju, krejtë Kosova është me ju, u e tjera, e tjera, e tjera, dhe ajo ishte një mesaj i porë se janë është unikë, Mm -hmm. në raport me, me luftën që po fillon. Edhe në rajonin ton, dita ditës pritej. Në tonë drejta më në këmë prit që fillimisht të të sulmojt jablanica. Në qenë se ishte një qërë mm -hmm. dhe shumë e hershme e levizjeve njërë në tu që kësë në familjën e la Ibrahimit, po me ishte 4 marsh në do dhe kondër të dhe, dhe më thonë, ne e preqim sulmi një blanizm dhe shëta në, në dohë dhe në familje e na, që ishte mm -hmm. prapërsisht një skenar edhe, shum, edhe mm -hmm. në gjajshëm. Dhe dhe nëse kapën robë shumë familje, më ndeshin me dëpërtu me dë na inë shpe popu. Dhe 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 ishte një simbol i fillimit funit Jugoslavisë në Kosovë. Edhe ashtu edhe ndodhe, dhe më thonë, mas përthuji po se 18 muje u largu. Zubi Aradinej, cili ka qenë